Emisioni arktues. Emisioni arktues me Lalen. Rikthehemi në emision, jeni në volën 100 MHz me Radio Gjakovën, edhe me safiret Olbi Gjepën dhe Miri Nushin. Dhe si lexojnë të mesazhe, Agim Bulbinoki, ishë në sulmusi jon, i Llaznimit, Alpsdimit, të neve sa mon mën, ku kem lu? Jo, unë më nova që për tjera kom bëtë, Agim. Kush? Për falje, ja kom huqë. Busullës. Jo, kone ekonomi klubit, në kalon dresët. Ekonomi lë dresët. Thot, lal, vala shpizë në fjote kemi, nuk kemi qef hizë dërshime, e pëllipim lahi, kësi lahi, edhe ashe kështë. Vala lal, bashk loshk, me të vërtet, relax, ka pas nevoj, edhe për këtë zhanë të muzikës, këtune ju lumët, edhe në përshëndet. Mas të erë, e komendë dytë, që u anu po thotë, me si një kapit një sëfjurit, baj. Si dhjet në ashtë anë azan, më përcakim. Kush ka mundësi, më shku me në buka i samull me sugjuk, po e të japim. Aida Hone në përshëndet nga Suedia, me gjithë familjën e vullnetit. Përshëndetje. Po, këta e në Hone, nuk janë Hone, asë gjysëm Hone, asë Hone pasumese, këta e në Hone Gjakovës. Pasumese. Soj, po, dhe shtë thunë. Pasumese. Qyshke, edhe janë se arrova, që kanë përkëthuja fëmëqishin në vrëmë. Kom hirë mu fapëkot. Kom hirë mu fapëkot. Këndon, kom hirë mu fapëkot që në në këndë. Seven days in this world. Edo shua da ojtë dhe bravo Gjakov, zeba ime. Sko Gjakovo që nuk din, i lahi edhe kongër 7 dit ymën këtë dynjo. Po, visështë okay, i lahi do të po, jo, përshëndetje Rinor Kosi, përshëndetje nga grubeti Respekt for You, Gonjë Bovina në përshëndet, Venera Morina gjithashtu, edhe përshëndetje Albin Fima nga Gjermonia, ka mu si kongën si kur tisha djallë, në shku të doja. Mande Shakem, Asit Bëngjia, të përshëndetje Lal, përshëndetje Albi, Kiki me Shqipëri, shoki Bobës. Po, sot dhe mos o pon. Lali Roma, të Lal, përshëndes, valla nuk ka me Gjakov, edhe një kongshky Dion Hona, grupit TNT, TNT, më së për në eksplodon TNT, jamër. Po, më përsa, për të eksplodojmë. Lali Shobo, më Albi, në e qurë zhiletat. Mi cako ata që s'ko ka rrumë. Kjo Pepa i Bedenicit, po Pep, po thot lem shka u bo më valmi në uqu zhileta mi cako ata që s'ko ka rrumë. Jo, kem qumi për Pep, përshëndesim une, me mësafirët në studio përshëndesim me mall. Me shumë mall. Ti ne këtë përshëndet në edhe me shlepër mall. Ti ne për përshëndetim me mall kinez. Një i zetëve Alb, shko punë se balenës më që ka flitet. Apo së kontaktove me ta jo? Valaj, me thonë drejtë. Balena blu. Me thonë drejtë një ma rëzik. Po, unë mu ka pas pjek një natë. Para 2-3 natë me i kontaktu. Edhe nuk e më lejshin. Po, shazbon vakin, ashtë ta edhe kontakte. Vish me kalëzu që mi dhëmë. Ku jem me ljopë të volem. Ty u bune neve, me nashin i vë vetën. Po, unë e kontaktuar me një balenin e për dyshën dërgjusën ndëruar. Kjo është është një aplikacion që është ka qarkullon në Facebook, në internet, dhe i cili zakonisht kyqin këta adolescent për ndryshe shkaj kishe do shkollet, do nivele, për ndryshe ajo me siguri nëse të kupon ajo me siguri të shantazhon ndryshka. Halt! Qështë jo, aja,
Pa ishin do regla për shembull një amora vesh unë mu qu në tret natës, niveli 3 e 4 ish. Po? Edhe me shkru emnin me gjak. Vene. Kupin me ujnë që akovë të zela mërë. Emnin e kuj me shkru? Dvetin, që atin temin unës për shembull. Po lenin se? A, dvetin. Pra në nëshën se din mi po se emnin shahik. Ku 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 të të vrasinim. Edhe jo unë ku të kontaktova me qërë balenin, thash, ti përdu më mytë mua, falen, unë nuk jëmë, tha, për mishti njështë, me bove dvrasje, tha, po unë jëmë, tha, mishti njështë, me mytë grunë, tha, shillon, e, të gjusë në dërrua, që jeni të dresu, ne e unë, një japë që të dresë. Kua e balen, personale? Kuj ka orë, gruja në ma, mojë të grusë. Mojët gëmës. Mima, Al, për kontaktuaj me? Valoj, ata domlodoj mërë. Alambroni mërë shikus dhe dëgjus, pi domlodoj, pi provojmë fatin, për rrim dhe i katra që atë reglin mi bua dhe... Doj, pse atë ka shku në herën mënë, mi fërmu i klub tomin? Po shemën që shta dy gitarista që i ka do të zeni Pullen edhe gazien që ka të të Shemër? I marë për dhëmë ata e hozën. Po hozën ata. Lot, shkër dhe muziket edhe të fort janë. Po shë për të fort që në dyshim hiq. Bilevi për shëndesë e drejtonin edhe u s'na film. Po se ki kesti, nuk o që se m'ka shku në manë. Po dhe? Po sezonën e poa këtë sezon për shemëll. Kome e shta dyher? Të poan me darës ma. Masle e ki dhe tikin e lotës ki të dhe po. Edhe kështë më shumë e marë Zeni dhe Zenelin. Që atë e shumë duaj fort. Një ma Albert, ka shku ne me ende me bo grupë tonën? I kom provu bag i dollurit grupeve, Calel. Po? Kom provu, unë kom përnu. Fillimisht me grupin. A ke provu në grup gjakit? RH pozitiv për shkak. Jo. Komponu me grupin, na komponu me grupin e Top Channelit, ata në Portokalli që janë. Po. Komponu rreth një vjet gati me ta në Tiranë. Komponu me një grup Shkodran, komponu me 3-4 grupin Gjakov. Edhe orë qashtu koha dhe orë qashtu puna që kom fillu rastësisht me Mirin në më taku, kërë kom fillu me grupin TNT. Po? Mirin jo konë bashkë me ne dhe nuk në zgati shumë që me të thonë se që ashtu jenë pak papërshtatëshëm, se jenë pak në moshë dhe nuk jena përshtatë. Edhe fati deshi që të takuemi me Mirin, edhe jena ku jena gati një vjetë, s'kena lonë tokë pa provu. Edhe? Edhe, si jetë është sezona parë që kena dorës ma mashallah. Edhe vitin qëtën ashtë ta marrim edhe frimin e dritonin e tikin e si djetë. Për ta marrim edhe Edi Ermenin, Edi Furën e ta bujim i grupin prom të dyne. Ose që jam zonin ta marrish me pe. Dukë një avu mas në qatë një vjetore në abet. Po mija, përshë që mi lybin 7 dit jume në këtë dëjoa dhe i lehi. Na pështonë vëllaj, o ismet e kena kalajem i buon. Por zotën e konsumilit vogële a dit. Hajde për shemëll, hajt live për muzik. Hajt për shemëll. More kom pos një janë djetër. More e kam pos një janë. Oh të vjetër. Se vëdalin. Shof shi gjimet jetër. Me sharki e on klak. Oh, zemërën e madi që ke plak. Heee, flak, dhe nëjse se kontrole marë sa i qumili, jo konë shumë i vogël. Po, unë ju sim konë hiq. Kush? Jam, ja, i di, po nuk nga bjen gati kur, mi kënurë, i harëj. I harëj se shumë kongë, lalë, nuk i di, adin që i di rrëth 1 milion kongë. Tja? Po. Po, s'ke save-in e fort. Kom me hard diskin, të fort. Po, a? Që besu nëllë që apë, të një zesë, për shumë se. Që ta është përfolio 1 milion kongë, po di shumë kongë dhe ka ja arroj tekste me burë, shama mojtë manë ma përpoja. Po. Kajtë për mëndë që di. Edhe ku ta arroj tekstin qysh vesh e një që su në komend. Mirë i në komend për shama ka djatë, i këthejnë ati qysh është teksti. Mu ka jam vynë veç aje fili. Po dhe? Se tekstin e di, nashta veç
Se thoi mi shti penin në gjelpun dhe mas nëj Vish me kjep Kështu nëj kongë vjetër të mërizit sa di për shemëll Kalzama nëj kongë në të kalzaj ati A di për shemëll me vetla si kalemi Jo, se pas në një kur Që kjo është shto vetlat më të rejën si kalemi Ati shto vetlat që ti bojnë Po dhe Që pëndrojnë Që thasht i qike si thasht Ki vetlat tuje A të vënu me i ka Tha, një unë i tha Tha është mirë, tha, kështë të grë, tha, ku dolin qikat, ku dolin për detit, tha Qajo që i ka vedlat e vedlat, tha, mu më martu me që ato Me qajo originali është I, ta s'ko A, në ka orë dhe nëj, ta këshujem dhe nëj koment, qëtu ne Edhe... Po është një për balenën, dhe shka Jo, ma shumë, shumë Balenën Ave balenën tash E një ma A den shqip mar balenë afu Shanka s'përshku në kërgjës vesh për kesh Mund si është ju si për kesh një shumë Që se për bovakina i sant A kemi që në Gjakov A kemi që në Gjakov tutën me kesh Se? Keshin meken Fun thujnë herë shala se për këthejme në vojë Këna dhe Gjakov më të që në vojë Po, edhe ku t'jithë nëmë shumë Thuajnë herë që komin e dollë gazin Gzim komin e dollë E, shqip që si dhja në përshëndet nga Australia Kjo është një dëgjusi regullt E, bindem soa, bravo, Valbon Hagjiu Shkonvën Jo, së është gishti kjo kështë nish, jo gishti të regu së është Kjo ma kjo koka me Facebook Kjo gishti Facebookit Bashkim qoha ka përdo të lalë Bon Hego e ti mu kjo kontaktu me balenin Blua Po Ishtë interesant, po të shtike me vizatu balenën Po jaftofa në vend balenës, vizatova i bulicë Bashkim, edhe ti që jenë zdi në Austri, a ka bulica? Kjo në Austri po nëmë Pa morë me vetin asta A ka, bashkim, a ka, Austria, rovec Sko A me s'ka pumpat benzinit Falja, me s'ka pumpat benzinit A me si ka Trit pa jene për kafiqe Austria Shos nuk ka Ardjeni ma mija që ke rovesit I ta shpiceli pumpër I ta sh Falel benzinit Ta sh jo mër pumpër shitra kije vene Mushte Pumpat le vërdyshme Pump alkoholike Edhe Arment Shkreli tët Ju përshëndesi ju nga zemër Po nga telefoni për zemërsisht Falja meka Edhe djem Juve mirë A i kumë sirë me folja me knu Ty që këna le me knu Vistë të folë Shëllodhe ala Së këna le të knu Se u mytë të në qitë Shëllalë se ku ka i kjerë në shqitjes tu Kur shqiri kjerë? Autosalon Se me i interesun Djem Ti shka pak Ma hepja Që tash Për të amartojmë në e konë Kote Aji, përvuj me Jo që një gati Naj në le gati Sonte, jo, dhe gjusë për mëndoj Që një gati, po asin e po Edhe Mi që ndroni rrët tash Po, bërën e përhevi një qëtër Emisioni arktues me Lalen Më thuj të lute Më kam zon krejt qka din për të Më trego qita Ashtë e lutur Me atë që jetën po kalon Se mëra sa sa e don Sa e don Ti nuk imagino Se mëra sa sa e don Sa e don Ti nuk imagino
shumë e desha o shoku i. O jetë, o jetë, o kësaj si thuhet që është je. Më kalon vetë, për një gënjeshtë të tjetër kuj. Do t'a ktheja, ktheja gotën, për me pa edhe një herë me muj. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e imagino. Zemra sa, sa e don, sa e don, ti nuk e imagino. Ma don trupi, o ma don shpirti, është e mi. Oh, jam dhe i merakia, man, aman, jam dhe i merakia.
Kuj që qekun goqe Me kak e me tajre Po më vjen e bukur është falja
kur kjo sen sën kani jo. Se flok te verda me sy të zio Magdalena. Se flok te verda me sy të zio Magdalena. Si haroj moj do të mërjet Magdalena, Magdalena. Ja do të mar e ja do të fes Magdalena, Magdalena. Po si haroj moj do të përjet Magdalena, Magdalena. Ja do të mar e ja do të fes Magdalena, Magdalena. Ishte natë magjike për mua, për ty. Ishte natë e parë për ne të dy, o për ne të dy. O ishte natë e parë për ne të dy, o për ne të dy. Sa fort më kanë djegu kushtë saj plosja, si rakia kur pijet për herën e pa. O sa fort më kanë djegu kushtë saj plosja, si rakia kur pijet për herën. Sa fort më kanë djegu kushtë saj plotësia, si rakia kur pihet për herën e par. Sa fort më kanë djegu kushtë saj plotësia, si rakia kur pihet për herën. Dashura që ka, o ju qok të mi. Unë i dua shumë ato, o si si temi. Se ti të dashura që ka, o ju qok të mi. Unë i dua shumë ato, o si si temi. E para mësh nana, e dyta majs më jeti. Që të dyja tira ini, ju kam si si temi. E para mësh nana, e dyta majs më jeti. Që të dyja tira ini, ju kam si si temi.
dhe shfroka shumë. Se na në time unë e dua, o, ma shumë se ti. Ti e dyka, mos u dhe shfroka shumë. Se na në time unë e dua, o, ma shumë se ti. O të rinë të gëzuar, të lutu në qëtësi. O të mos ishte rara, së të më kishe ti. Të rinë të gëzuar, të lutu në qëtësi. Se po të mos ishte rara moj, as do të më kishe ti. Njerëzit me këty. Prima? Po, valla. Dokumentoma që e njështë.
Jasha Albi, jasha, me shkeri vëllet. Në shtinën vëllet. Qëtë rëdhë vëllet. Okej, me suli pushoni pak. Me suli veç, ha? Ha? Me shkullin për tëmë. Jo, jo, peç me suli qëtë. Ma fa atë busheshje dhe më bush me lumë të ri. Më falë atë busheshje dhe më bush me lumë të ri. Asja nuk më kam betu, tani të gjitha i humba. Dashuria dhe gëzimi u shduke në për mua. E kujtoj un ata ki me lot e dashuri. Jetoj në atë për qafi që ma lullove ti. E kujtoj un ata ki me lot e dashuri. Thank you.
Ra faja prej figu E nuk e zuja shiku Nuk e zuja shiku Ja na na, na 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 hoppa Faja la te gropa Ja na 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 hoppa Se faja la te gropa Nuse, nuse, ra, faja, nuse Me shami të kuqe, o me shami të kuqe Ja na na, na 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 hoppa Se faja ra të gropa Ja na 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 hoppa Se faja ra të gropa Ande, shum! Gjem kua e lumt Mirë lodhe. Jo. Jo. Ke marr shumë lavdota, shumë pëlqime. Duhet. Përmendur Albion Muaxhirin, të vidukazhinin që jo kanë parcel e vazhdimisht. Shëndetje për shokun ton. Po, Olvi baba për thot, baba ka lip kongën e vet. Cilën të balenës, ha? Shka për digjë une, mirë, që të kongën babës, a di me e klu mama. Një stuk Dje e si të vërën bilbili këtë një stuk I knof mama sa ma shumë babes Edhe Kush ka e që tha Baba mames Lel tha Thuj Olvi tha në takosin president Pra 2-3 nate Kush ta? Në shok Jum koni thirë ndarsëm Po Zakonesh ku t'jam i thirë ndarsëm Mu E mbojnë atë Ej DJ Kish pas organizu gjamia mollës jo liftor Edhe erdh Erdh miki buqovit për mësir Akim, koko Falel tham ka që Hoxha i gjamis jo në tha Niftor jemi shu që tha Kush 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 jeni Tha jem Kalzoj të djend mollës Thash Kone kishin me muzik Tha sa muzikën dhe e ka për negoja Thash tuj bëbësoj falim i nes Vadonin e kom qërë e bantemin Soa da hoqa thot bravo Marcel Leka t'lu ngoja Se mi për kënojshë Këj Marceli është një kamarier punën me restoran Marcel Që ku t'ju logaritesh mështërive Me sështinë dhe muziken që e kanë kom ty Toni në përshëndet Ku e këj flamuri Zvicës po Edhe respekt, më gjendeva thot, lal përshëndet më artistin. Edhe Albina Gosh i Madune e përshëndetin nga Gjermania, që Marsej, kë kamarjeri, Marsej të përshëndesim dhe ne aty, Dardan Dano, Dedea, bravo Albi të lumt, Zgjim Sefa përshëndetin për të dytë dhe për ty Basalel, Arben Shkreli për thot, jo për presim, Jo, për ne binin gjumë vës djekje Po, alloj djekje E mira, o Armen Shkeli, po, edhe i her Suzana bëty që përdat Albi zonën e paske Bomba, Sex bomba Sex bomba Tom Jones Bomba Tom Jones Edhe Më vete goshi A ti pëso kula shtash Dhe shme dit kush kulët këtu Gjala, mi për ma shtosin Edhe që kjo Zoja nga Gjakova për ndryshe e tonë në Amerikë Më vete goshi kloboqista Në përshëndet Soa da hoqja përshëndetin nga Përshëndetja Australinë Nga Gjermonia Kjo aspika Si punej ka kjo pulla got Pauza Spa s'ka pauz kjo Ku më bomët pas një e ty grush apë marrë Sunat ka shpika s'presit Sota të përshëndes Ti del për shpise shkon me në lukale pikof ajo alo të foli Ti flen gjumë ish a spinal ka i në loje më në shatë dush Që ka thonë e për njoni ka thonë dhe këti ma smirë dhe mja hek shtikerit E, bekim shëjo të të përshëndetit lëllë, cuj e albit ka dhe pak, a, që ta le gjumë? Beka, po, beka. Po, ej, o bona prallë me këta donatorët e me marë, po,
Po harroj mi lexu. Lexoj donator se kënaqoj në mos. Ti kemë në marketingin. Po, po ta besoj. A filloj me marketing? Po. Hajde lexo këto. Cilën a bën mi zgjedhun, e? Më shkëri unë më shkëri këtu diskriminima, hajde. Qaj të thujet porën, ti unë mas në e pithon të. Fabrika e telit Roni i Ferr. Që kjo bën edhe, përveç që bën prodhime telit, monta, tregera, rjeta, si, bën edhe telat zonit. Shaj, a fol. Po, po më stalë në gafësi, këtë që ka vjë një qërë, ku të martohësh, mërë babin më se mërë, se baba s'ka lidi, mërë mamën, edhe nusën, edhe shkoni qëtu në homestall në Gavsi. Veshë shpinë të shtu komplet. Piqarapave dhe... Shkartush. Po, piqarapave derzi, shabadoni të denet... Tu s'ka puqë, ka puqë harë. Puqë. Në këj, shkartush. Edhe shkartush, ashrofa, dyshakve, jastyk me pendle, jastyk me lesh, bijama, tapeta, edhe këtë me dizajn të ri. Plus, këtë djali ka edhe atë personin i cilit kalzon qysh me vesh shpin. A i do më kalzon më për shpin. Sobën e, sobën. A i do më kalzon më shpin prej flok ta. Së përshet të djoll. Edhe, po dhe, edhe të kalzon kumi fshej paret. E, që ato? Qendrat rektore në Ertili, një dhe qendrat më të mëdha rektore në Kosovë, të cilin qytetarët e Gjakovës duhet mi marë si obligim i vizitu. Duhet e tënde. Nga se, po, normal, edhe një djallë i cili gjithë ku i një mënë, pa marë pasysh që fa ndime, i dëndime, përshëndesëm dhe në rtilin, shqitoja telefonave celular, ori mob, vidi? Po, të kroni kanë gjallë. Po. Të porëzë edhe në të nërëzë i bjenë. Ndy unë të bjenë. Këta, këta, le telefonet, po, valë të forta i kanë. Më rëma të fa volë kanë ëllë që më shkuti me volë të ajë mobit në Velipoj, me bo misti telefonin det ku ta shetë tsunami në Gjakov. Popa benzine Stella me dy pika për shqitin dhe i vatëve të stacionin autobusa dhe ndare qytetet aty për rrugën Prishtin, mërë për nërë Gens Pozhegrin dhe kjoj djallë një cili vazhdimisht i kanë dimu qytetit Gjakovës, sportit Gjakovës, kulturës, muzikës, e përshëndesim edhe Gensin, për ndryshe këta përveç që i lojnë kjerët, i lojnë edhe shoferat. Shoferat i lojnë edhe mërëna dhe... edhe, dhe thot poplë shtëpi pa banjo nuk ka, dhe banjo pa erinën nuk ka. A i kone erë të shëjfë në gosin në erinë, po atë po, për që... Ani? I madhë me bujlerë, se nëzajken, kërë nëzajken. Bujlerë, tu i të ftofta, tu i të nëzit. Por ndryshe, a ki po që do kodët gjakuzi që i ko? Jo, la si kom po, qështu që si kom po? Pse? Ushtë atut muhi aty, thot. Ani ku t'ishtë ti me mamën e me babën këtë shpia. Ta kishtu i baba, ta njën që kodit. Qërë shakë e pika më vikit dhe ndri. Dhe ndri, ja. Dhe të ure. Ka përshat të ndrasat për më stabil në kohë me gjujt. Që përptuva e bërati? A di kohë që përptuva e bërati? Të rethi. Po? Të rethi? Po, në bërati në këmë shokë, s'ta shumë martu bërati. Po, uraj e martesi në rrati, a ki rruaj e? Jo, ku më rru kështu në Facebook. Po, s'ka të njënë Facebook. Në ka po. Pa të rruaj me i kong live, shtash, brat? Pa shumërime për ty. Në edhe agjensioni turistik kushtrimi NM, këta ka një agjensi turistik dhe stacioni autobusave, edhe i mojnë do via të regullta për Prishtin, 10 e gjysën, 57 pas dite, edhe këthejmë për Prishtinës në 12 e gjysën, 7, edhe në ora 9, më rëmje që kjo është një vi, po shumë rëndësishmë, është për shtetarë Gjakovës, që... Dhe e non rini, zapuna, dishka ma smirti, më këthy me agjensionin turistik kushtrimi NM. Në ka orë në koment, a bendurak i thot, lel jëm të punu në kompjuter, veç hajt për ju ngoj që aty, ju përshëndes. Që aty, që aty, që aty të ti. O ben, jene ka dhe në mi bu një emision trija, për në bu në makete në emisionit. Edhe që pak, qitë në me konzol ka parki. Më gjë bemi dorakit. Më gjë bemi dorakit e këtin. Po,
Armen Saidi thot, a, kush e ti marë që bon hegare më hoqë shumë nivelli ullë. Armen Saidi, une, jëmë ka mojë Ramazanin, edhe hegare zbora. Po thjesht, zdo sa me shku niftar, të nga tjeta. Shajndire për kesh, orbe me zini për thot, Olbi, s'pimet një kredit, rritë orkestrë, kreditin në lojnë orkestra. Tmet. Tmet orkestra pa por. Jo, mërë tmet dhe me ki orkestrat mas në i ozë. Fu. Fol mas në i. E shpendrejse në përshendet nga Mitrovica. Përshendet, jesu përshendet. Olbi i madh. Olb, a ki edhe foncer Mitrovica? Shkon shpesh Mitrovic? Shumë shum fonca Mitrovic. Po, a? Edhe zakonisht këngëtar të Gjakovës e i duen shumë Mitrovic. Maja të mija, bo. Pepe Bërdenishi të dhe të lëllë vete u Albin, a ma shumë do mu, a doje. A ty ja dajen përparim, përthu. Thuj, ndoshe me ndosht, ja mërë probleme, kam i ndosht ma shumë se dojen. Qëna i fotot asë i ftyrës tonë, dhuj, e dina i fa ftyrë, mas në i muna me ndosht. E, dishka tjetër, e, kem në kajik edhe një koment, a, i këti zotnis Bedri Vula, hejet ka shku, thot, përshëndete lëllë, kantore cili po këndon paska një vokal jashtëzakonisht të këndshëm, kom mendim se do të jetë shumë i pëlqyer në të ardhmen, suksese, respekt. Faleminderit Bedri Vula. Faleminderit shumë, gjithashtu. Edhe diçka tjetër s'na ka ardhur. Këdole. S'pa kanë qef për mdokët ku përbojmë mabet. Ha? S'pa kanë qef për mdokët ku përbojmë mabet. Për mdokët që jo. Nas përdi me bo mabet atë diçka. E, batoni forës pa shkru, tha lal, që, qatë, e, jo, tha, qatë shërëti, tha, porës ju përmendit, tha, Olbi, tha, ka një shmi ngus lemëza. A, di ju që qek, ha? A, një baton qërë që kifër ujë nga të se, që shti që të lemëza? Me arre shpinën, po thua? Po. Alloj, ujë limon. Ose... Po, ose me vanu do krena hudrë, se. Jo, ma jo, përshka është hudra, për më shpiro më sysh. Më shmetra tensioni, edhe. Gavroni Tupan Show, ku shoki, për do të përshëndetin nga Stuttgardi. Ata, be vjeme Tupan i natë, mërë. Për do të lalë, Olbi o me i farmëshën se Coca-Cola. Vala, qëtash ku të na vijin këta diaspora, ma shumë shkon Fanta. O, Bulli, Red Bulli. Hasbi Zhubi, një zotni ndërruar qëli vazhdimisht në përcel të përshëndetje lal edhe mësafir nga Suedia. Përshëndetje juve për Suedi se na mështafirët e nga për Gjakovës. E, ju Suedia, bo neve me nga përshëndet me kongë të apës. E nëtëm nga të përcu të shirën të ne. Pasa. Ha? Bo, valaj. Mirë. Alba, për qohen të ashtë edhe një rënë dhe... Po, bërë se... O rënë i fundit, a? Po, dhe ku të bëtë dëmet se ati për qohen. Kur prej tortja? Tortja prej... Ma ku të bëtë dëmet se ati dëmet... Ku t'ja njës, a dikur prej tortja? Ku t'ja njës mirë e sejt melodis... Tjarararararararam, tiririririririr... Në gjovi, porë, ja? Ademë, Lali, kom janë 2-3 dëshia muzikurë, unë? Okej, dëshë përshoj, ane, bo. Okej.